E lista sërbe ka reaguar ndaj arrestimit të një sërbi nga Gorazdeci për nxitje të urrejtjes ndër etnike. Ata në një komtes për medje pretendojnë se kjo prangosje e Lukas Zlatiçanit nga Gorazdeci shkakton indignat tek sërbet në mbar Kosovën, në veçanti për shkak se policia e Kosovës nuk është aq efikase dhe profesionale për dhjetra raportime kur sulmohen sërbet pronat e tyre apo të kishës ortodokse sërbe. Ata kanë kërkuar që atit jepet e drejta për të mbrojtur nga liria dhe kërkuan nga përfaqësuesi ndërkombëtar që t'i kushtojnë më shumë vëmendje siç theksojnë akuzave të montuara politikisht. Fazem mais